Amid global uncertainty, Europe radiates with the potential of innovation. Europa rrezaton me potencialin e inovacionit, qëndrueshmërisë dhe bashkimit. In the race for Në garën për sovranitet global të inteligjencës artificiale, ata që katalizojnë ekosisteme të tilla do ta mbajnë të ardhmen në dorë. Europe's clean energy Energjia e pastër e Europës, revolucioni i saj, krijon një rezistencë të fuqishme dhe shtron rrugën për tranzicionin e gjelbër global. and biotech breakthroughs are ushering Sukseset e bioteknologjisë në Europë po çojnë në një epokë të re të mjekësisë precize, të çkyçur nga një kuptim më i thellë i biologjisë njerëzore. propelled by optimism. Nxitur nga optimizmi, brezi i ardhshëm i talenteve të biznesit po rikalibron trajektoren e kontinentit në kuadër të ekonomisë globale. At the center of a Në qendër të një Europe më të fortë është ringjallja e fokusit për të ndërtuar e jo për të jashtë kontraktuar fuqinë e saj industriale. trade alliances Aleancat tregtare që dikur are now shattering. bënin botën bashkë tashmë po coptohen, duke nxitur inflacionin e duke thelluar ndasinë gjeoekonomike. The question isn't whether Pyetja nuk është në qoftë se kapitali mund të bëj këtë botë të frakturuar të bëhet bashkë. Pyetja është nëse e kemi luksin për ta bërë një gjë të tillë. Të investojmë në një botë të ndërlidhur e në një Europë të ndërlidhur është se si ne do të shtyjmë përpara një kapitull të ri së bashku. Your Excellencies, ladies and gentlemen, Shkëlqesitë tuaja, zonja dhe zotërinj, Kryeministri Edi Rama, faleminderit shumë për mikpritjen tuaj. Faleminderit që e bët realitet këtë. Shkëlqesia juaj, Presidenti Macron, faleminderit, jemi të nderuar nga prania juaj, gjithashtu edhe jemi të nderuar nga prania e Asi Rumaja. Jemi vërtet të nderuar. Është nderi im tashmë për t'i mirëpritur në skenë mikpritësit tanë. Njeriun që për herë të parë në historinë e Shqipërisë është rizgjedhur 4 herë. Urime, zoti kryeministër, për rizgjedhjen tuaj. Kryeministri nuk është vetëm politikan, është një artist i madh, një piktor, skulptor dhe mezi presim që të dëgjojmë prej jush, zoti kryeministër, fjala është për ju. First of all, very much welcome Së pari, ju Tirana. uroj shumë mirë se ardhje në Tiranë. Më lini ta nis duke falënderuar nga zemra Richardin dhe Cecilian Having kept the promise që mbajtën premtimin për t'u kthyer me shumë njerëz me vete. Here we are, Dhe ja ku jemi, while I'm very, very pleased to ndërkohë që together jam tejet i kënaqur që gjendem këtu së bashku me një udhëheqës të madh, me një mik shumë të shtrenjtë, presidentin e Francës, i cili vjen në Tiranë për herë të dytë brenda 18 muajsh, pas një periudhe 110 vjeçare ku nuk na kishte ardhur asnjë president. Kështu që faleminderit, zoti president. And yes, I'm pleased that Dhe po, kam kënaqësi, po jam edhe i tmerruar sepse I made a speech të flasësh me një herë Emmanuel, përpara Emanuelit the best you can nuk është because Më e mira që mund të të vi apo të kesh në jetë, sepse ai e di si të flas. Dhe previous life vjen nga një jetë e më parshme ku i është dashur të merret me investues, me njerëz të biznesit, me kapital, ndërkohë që unë vi nga një jetë më parshme ku më është dashur të merrem me ngjyrat exhibitions. dhe me ekspozitat. Richard, you have put us in Kështu që, Richard, na ke vënë në një konkurrencë, në një garë krejt të padrejtë. I think it's Por mendoj a way to që është talking also një mënyrë the unfair tariff. për të filluar e për të folur edhe për tarifat e padrejta. Përpara se sa Going further, I want to të vazhdoj më tej, dua të shpreh mirënjohjen dhe po kështu kënaqësinë e madhe që kam I admire and për një njeri që e admiroj by everyone dhe is ai është kaq i admiruar nga të gjithë sa që është ulur midis presidentit të Francës dhe kryeministrit të Shqipërisë. Imagjinojeni se sa i rëndësishëm është. Jasir, faleminderit shumë. For coming and që erdhe generously dhe që në bringing with Richard this wonderful mënyrë bujare and sollët së bashku me Richardin këtë platformë të mrekullueshme. Somehow felt Dhe më lini t'ju them që në një farë mënyre u ndjeva i fuqizuar kur e dëgjova Emanuelin të thoshte që pse në Tiranë, po duhet vi në Francë fillimisht. Kështu që më së fundi bëm një gjë përpara Francës, which is a good start. Që është një fillim i mirë. And so I want to be very brief. Dua të flas shumë shkurtimisht, që nuk është pika ime e fortë me qëra fjala, sepse To be because in general Balkan leaders përgjithsisht udhëheqësit në Ballkan i kanë fjalimet e gjata after four dhe elections pas katër zgjedhjeve the fourth mandate, the risk to be rreziku very, very për të folur edhe më gjatë është shumë i pranishëm, por do të përpiqem të flas shkurt I want to say that dhe dua të them që jemi shumë krenar për atë çfarë kemi arritur deri më tani. Më besoni, askush nuk do ta kishte imagjinuar atë çfarë po ndodh sot, atë çfarë ndodhi dje, dhe nuk po flas për imagjinatën e 100 viteve më parë, po flas për imagjinatën e 10 viteve më parë, e 5 viteve më parë. Kështu që long way and kemi bërë një rrugë të gjatë. Now we Tani më jemi dëshmitar të rezultateve të ndryshimeve që po realizojmë. Satisfying and Dhe kjo është një gjë që ashtu siç na jep kënaqësi edhe na tmerron, sepse përgjegjësia është shumë më e madhe. Dhe kërkesa për të patur rezultate në nivele të larta po rritet dita ditës. Dje European political community. Zhvilluam një samit fantastik të komunitetit politik evropian Realized how dhe kuptuam se sa e ndërlikuar është që të organizohet një eveniment kaq i madh, por mendoj që ja dolëm mirë. In the western part of Europe Kështu që edhe pse në pjesën perëndimore të Evropës kanë bërë kaq shumë të tilla, the guests deserve just some cold në fund mendojnë që të ftuarit meritojnë ushqime të shpejta, ndërkohë që ne ju ofruam majën e gastronomisë që t'i bënim të ndiheshin sa më mirë dhe mendoj që ja dolëm me sukses. We are here today Jemi sot këtu convey the message që të përpiqemi e të përcjellim mesazhin që ky vend do më shumë country needs more dhe që ky vend ka nevojë për më shumë njerëz që të na besojnë. Dhe e mira e Shqipërisë është që siç e shihni, ne jemi miq të mirë me shumë njerëz. We feel blessed. Ne duam që miqtë e të ftuarit të thonë që ne jemi partner strategjik të BE-s, të SHBA-s, por jemi edhe mjaft të bekuar të themi që ne kemi partneritete të ngushta me Emiratet e Bashkuara Arabe, me Arabinë Saudite, me vendet e Gjirit dhe meqë ra fjala, e kemi ndjekur me admirim atë çfarë po ndodh në këto vende, vizionin, shtysën, ambicien His Highness Mohammed bin Salman e madhërisë së tij, Mohammed bin Salman, e presidentit të Emirateve të Bashkuara Arabe, Mohammed bin Zayed e kështu me radhë. Pra, po përpiqemi që të mësojmë nga realitete të ndryshme, nga pjesë të ndryshme të jetës dhe të bëjmë maksimumin që të nxjerrim më të mirën prej tyre. Now we are aware also Jemi mjaft të vetëdijshëm që kohrat që jetojmë janë të ndërlikuara. I checked in the Webster Kontrollova fjalorin Webster, the trendiest words is ku fjala më e përdorur është polarizim. The definition of polarization Përkufizimi i polarizimit daton 800 qysh në fillimet e viteve 1800, në Zanafil përshkruante valët e lehta. Ndërkohë që për fjalorin Collins, fjala numër 1 ishte epokë, një periudhë e veçantë në jetën e dikujt apo në karrierën specifike me një karakter unik. Epokë si në mbylljen e një epoke apo në çeljen e një epoke të re. Po, përtej analogjive, besoj dhe vazhdoj të besoj me të gjithë fuqinë time se kur Donald Trumpi thotë që Zoti e shpëtoi sepse ka një plan për Amerikën, ai thot në fakt vetëm gjysmën e së vërtetës. Unë besoj se gjysma tjetër e së vërtetës është që Zoti e shpëtoi sepse ka një plan edhe për Europën. I want to share with you the belief that Dua ta ndaj me ju këtë bindje që when I heard the United States kur dëgjova presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të fliste për një epokë të artë që po afronte, ndjesia ime ishte që në fakt, wishing all the best to the United States duke i uruar më të mirën, sigurisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës, can open for Europe që një epokë e artë mund të çelet edhe për Europën. All about how far-sighted Gjithçka do të varet nga sa out of the box shpejt do të mendojmë jashtë kornizës, sa do të veprojmë dhe të kuptojmë që në këtë botë ku çdo kush, çdo kush tjetër po bën të pamendueshme, just continue Europa ka vazhduar it used to think before. të mendoj njësoj si që mendonte për para këtij momenti të shfaqur në jetën tonë. Europa mund dhe duhet të mendoj të bëj të pamendueshmen. Dhe unë besoj që nuk është shumë e vështirë What the unthinkable might how të kuptosh se si mund të duket the experience kjo gjë e pamendueshme. Përvoja, culture of change kultura e ndryshimit duhet të ndryshoj dhe ne mund të çelim një epokë vërtet të pabesueshme për Evropën. Dear Emmanuel and dear friends, I dashur Emanuel, të dashur miq, I was so happy to think that this forum could come here. Isha shumë i lumtur kur mendova që ky forum do të vinte këtu edhe për një arsye tjetër. In some research make my Pasi bëra disa kërkime forum, për të what I realized is that ditur më shumë për forumin, ajo çfarë kuptova është që ky është etaloni i përpjekjes për të menduar ndryshe. I am fully committed to Jam. Plotësisht i përkushtuar ndaj gjithçkaje që do të dalë prej këtej e për gjithkënd që mund të ketë ndjesinë se duhet të kthehet në Shqipëri për të investuar, për të qëndruar. Dhe për ta përmbyllur, dua t'ju them diçka që ndoshta Emanueli nuk do të jetë shumë i lumtur ta dëgjojë. Po, më duhet ta ndaj me ju. We opened with thanks to his help and to Fal ndihmës së tij e ndihmës së disa udhëheqësve të tjerë, of the college kemi in Tirana. çelur degën e re të Kolegjit të Europës në Tiranë. Ishte një vendim i jashtëzakonshëm që vijoi The original is vendimin e mëparshëm të çeljes së degës apo kampusit të dytë, duke qenë se i pari ishte në Bryzh, e i dyti në Natolin, në vitet 90 për të ndihmuar vendet e që ishin përtej murit të bëheshin pjesë e Europës. But you know what's happening? We Por, students from all over ajo çfarë ndodh është që kemi student nga e gjithë Europa dhe want to stay and ata që vinë si student nga Europa duan të qëndrojnë e të punojnë në Tiranë. want to go back to France, Emmanuel. Nuk duan të shkojnë më në Francë, Emanuel. And I very much hope that Dhe shpresoj fort by our opposition që nuk do të, opozita nuk do t'ju fajsoj që to stay in Tirana në fakt ju jeni shkaku që ata duan të rinë në Tiranë, duke qenë se keni ardhur kaq shpesh në Tiranë. Faleminderit shumë edhe një herë. Dua and to not që enter the merit of all the të iki nga ky podiumet mos të hyj natyrisht edhe në thelb të gjitha këtyre temave të prezantimeve, sepse është dikush tjetër që di saktësisht çfarë të thotë e çfarë të bëjë për këto tema të thella. Dhe e vetmja gjë që mendoj e bëj shumë mirë është t'i qëndroj pranë këtij njeriu, të mësoj prej tij sa më shumë të mundem dhe të përfitoj nga miqësia e tij sa më shumë të mundem për Shqipërinë, jo për veten, sigurisht. to feel really blessed to Dhe lead this country. të ndihem vërtet mirë që drejtoj këtë vend në një moment në kohë kur Emmanuel Macron drejton vendin e tij. Faleminderit shumë. And I'm supposed to stay to answer a question. Presupozohet që të qëndroj për t'ju përgjigjur pyetjeve, po, faleminderit, faleminderit kryeministër. Nuk mund të lësh skenën pa ju përgjigjur disa pyetje. Faleminderit që na keni mikpritur në Tiranë, sepse është dita pas një samiti të jashtëzakonshëm të KPS. Çfarë ndodhi? A mund na thoni cila ishte përmbajtja kryesore, çfarë diskutuam? Së pari, për pjesën e mikpritjes, profesioni i parë që kemi ne si shqiptar është mikpritja. Not be asked to host would be basically jobless. Pra, në qoftë se nuk do të pyesni mikpritësin, atëherë do të ishte pa punë. Mikpritja në Shqipëri Uniting religion është feja që na bashkon. in full Musliman, të krishterë, që bashkëjetojnë në harmoni të plotë. be blessed. Papa Francesku, qoftë bekuar, kur erdhi këtu, This is tha që kjo nuk është e zakonshme, kjo është vëllazëri fetare. Each one has its own way to, Secili ka mënyrën e vet to God, se si e sheh Zotin, but all of us por të gjithë ne have a very common conviction, kemi një bindje që na përbashkon e që është common law, e vulosur në kanunin ton të parë të mesjetës, ku thuhet që shtëpia e shqiptarit i përket Zotit dhe mikut. As God doesn't show up, Kështu që, duke qenë se Zoti nuk shfaqet, we are God with miqt vinë e shfaqen për të, pra ju jeni të trajtuar si perëndi. would be the only God and goddess, but Në qoftë se do të ishte Cecilia, pra këtu, ideja është duke qenë se Emanueli këtu është, duhet ta ndani këtë vendin e perëndive. Megjithatë, kështu ne our common law at that time explained i shohim miqt, kështu e shpjegonte kanuni. the will of God. So you have to open. Kur troket në derë është vullneti i Zotit, e duhet ta hapësh atë derë dhe kushdo që është pas asaj dere duhet mirëpritur brenda, qoftë edhe armik, e nuk mund ta prekësh. Për aq kohë sa qëndron në shtëpinë tënde, nuk mund ta prekësh, mund ta urresh sa të duash, por nuk mund të bësh dot asgjë. Kështu që And I truly believe kjo është diçka që unë e besoj vërtet, që është nder mjaft i madh që ju mikpresim, the forum to host të mikpresim këtë forum, are here të mikpresim të gjithë të ftuarit që janë do këtu. our best to make you come back. Dhe do të bëjmë maksimumin që t'ju bëjmë të ktheheni. Similar, Diçka e ngjashme ndodhi në fakt edhe dje. from all over Europe. Ta perëndi erdhën nga e gjithë Europa Hosted this dhe EPC, which organizuam samitin e KPS që në Zanafil launched as an idea by nisi si një ide e Emanuelit. Unë besoj of being an old French se idea. duke qenë një ide e vjetër franceze që daton pas deri tek abati Shën Pjetrit, For the world, që incredible i ofroi botës traktatin e jashtëzakonshëm të paqes së përhershme. Sit down and say, Pra nëse do të uleshe e do të thoje çfarë është diçka e pamendueshme, mendojmë pamendueshme për Evropën, mendoj që traktati i Abatit Shën Pjetrit është fillimi më i mirë. Si të garantohet paqja e përhershme? When I supported the idea, Kur e mbështeta iden e KPS, shumë njerëz, shumë vende, who were not okay with that in the beginning, që në fakt nuk ishin dakord me të në fillim dhe menduan që ishte ajo hileja tipike franceze për të to give you the cheese you are asking, ofruar një djath tjetër pa të dhënë atë djathin që kërkon, thought that I was menduan se në një farë mënyre, so many years having left France, pas French kaq recruited asset. shumë vitesh po dilja si një aset i rekrutuar nga francezët e që punoja në emër të presidentit për të sabotuar zgjerimin e për të nxitur këtë ide në KPS. And this, Ky në fakt ishte samiti i gjashtë. I believe, the aggression of Ukraine Gjithçka ndryshoi. Mendoj që agresioni kundër Ukrainës ka bërë gjithkënd të kuptoj që ky format beneficial to everyone është mjaft dobiprurës për të gjithë, sepse mbledh së bashku të gjithë Evropën e madhe demokratike nga Turqia, Zvicra, në Azerbajxhan, në Armeni, dhe me që ra fjala, u patëm shumë kënaqësi të shihnim që Azerbajxhani edhe Armenia janë vetëm një hap shumë të vogël larg finalizimit të një marrëveshjeje historike të paqes. Kështu që të shohësh gjithë këto gjëra që ndodhin në Tiranë është absolutisht e jashtëzakonshme. Ka vetëm një gjë që nuk ja dolëm dot të bënim, sepse mëngjesin e një dite më parë patëm Keir Starmerin që erdhi nga Britania për një vizitë dypalshe, vizita e parë dypalshe në histori e një kryeministri britanik. Dhe solli me vete kaq shumë shi, sa që e gjithë dita e djeshme ishte nën ret e politikës britanike. E shihni sot? Kemi diell me mbretin diell këtu. Pra, mbreti i dy diell. Po ma bën shumë të lehtë jetën e punën. Zonja e zotrinj, jemi shumë të lumtur t'i uroj mirëseardhjen në skenë presidentit Republikës Franceze Emmanuel Macron. Zoti president, sapo ka vendosur të ndryshoj rregullat. Në fakt, ra dakord që të mbanit një fjalë të shkurtër dhe pastaj ai do të marrë pyetjet tuaja nga salla. Zoti president? C'est ton speech, ça, par contre. I have the Albanian speech now. E kam tani në shqip, e kam në shqip fjalimin. Zoti Kryeministër, i dashur Edi, faleminderit shumë për mikpritjen tuaj vërtet. E dashur Cecilia, faleminderit shumë që e bëtë të mundur këtu. Jam vërtet xhelos që për herë të parë në Europë, kjo platformë, ky forum zhvillohet në Shqipëri. Look, Edi delivered very important messages and I do agree with them. Edi përcolli mesazhe shumë të rëndësishme dhe nuk dua që t'i përsëris, por dua të them pak fjalë për Europën dhe për pyetjet që ju keni, sepse është një moment në të cilin po jetojmë që ka pasiguri dhe është shumë e rëndësishme që të kemi një strategji të qartë për Francën, për Europën e për këtë Europë më të madhe që është pjesë e këtij komuniteti politik. Dhe po kështu edhe marrëdhëniet përtej Europës me Kinën dhe kështu me radhë. Ideja ime për Europën është që duhet të përfitojmë nga mundësia për të përshpejtuar e për të pasur një strategji të qartë konkurrueshmërie, duke vendosur investimet si përparësi kryesore dhe t'i bëjmë më të fuqishme. Na duhet përshpejtim e konkurrueshmëri dhe kjo është thelbësore. Natyrisht që ka raporte të mrekullueshme që bëjnë shumë të qartë atë çfarë duhet bëjmë, por kjo konkurrueshmëri duhet të mbështetet në thjeshtim, duhet harmonizojmë rregulloret tona e t'i sinkronizojmë me pjesën tjetër të botës. Kjo është një nga përparësitë kyçe që kemi. Komisioni ka nisur të hedhë disa hapa, por janë mjaft të vegjël, por ndërkohë Presidentja von der Leyen, kancelari Merz, ne kemi nxjerrë një deklaratë që angazhohemi për të thjeshtuar rregulloret për të sinkronizuar. Për të thënë që janë jashtë tryeze. Në fakt pjesa tjetër është thellimi i markut i tregut të përbashkët. Kemi të bëjmë me shumë rregullore dhe është ende shumë e ndërlikuar për shumë aktorë të tregut që të merren me tregun europian. Dhe në fakt pika jonë e fortë është që ka natyrisht miliona, miliona pjesëmarrës dhe nuk trajtohet ashtu nga sipërmarrësit. Pra, tregu i përbashkët po përfiton nga taksat që ne i vendosim vetes. Pra, ne e minojmë me rregulloret që kemi për tregun e përbashkët. Natyrisht, ne duhet ta trajtojmë këtë treg të përbashkët në tri sektorë kritik: telekom, energji dhe financë, sepse nuk janë pjesë e tregut të përbashkët, por na duhet që të krijojmë një treg të përbashkët për këta sektorë, sepse është shumë e rëndësishme që të kemi më shumë kapacitete që të investojmë. Pjesë e kësaj agjende është gjithashtu edhe përparësitë e ndryshme që duhet të kemi, sepse besojmë që përveç faktit që ne nën shfrytëzojmë tregun e përbashkët, ne nën përdorim edhe apo përdorim më pak burimet e tjera, edhe në qoftë se krahasoni Kinën e të tjerë, ne kemi shumë më tepër kursime. Kursimet janë në institucione, mbi rregullohen, por nuk investohen në kapital inovacion. Në fakt, kjo do të thoja është diçka që vazhdon prej 50 vitesh në kontinent, sepse nga kriza e tregut ne u bëm bashkë kolektivisht për të mbirregulluar institucionet financiare të Europës. Ky është rezultati i 15 viteve të fundit dhe i vendosëm kaq shumë shtresa rregullimesh dhe këta aktorë kyç që janë thelbësor për financimin e ekonomisë evropiane janë mbirregulluar. 75% janë financime nga bankat dhe institucionet financiare. Dhe kjo natyrisht ka frenuar inovacionin dhe kapitalin e biznesit. Dhe ky hendek është shpjegimi i hendekut të zhvillimit midis Europës dhe SHBA-s. Pra, përtej thjeshtimit dhe përfshirjes të këtij tregu të përgjithshëm, na duhet që të sinkronizojmë rregulloret për bankat dhe sigurimet dhe na duhet t'i ndërkombëtarizojmë edhe kursimet që ato të shkojnë në vendin e duhur, në sektorin e duhur. Për mua, këto janë përparësitë kyçe të Bashkimit Evropian dhe duhet ta bëjmë këtë gjë në magnitudën e duhur, në shkallën e duhur dhe me shpejtësinë e duhur. Po kështu, Europa duhet të investojë në tri përparësi kyçe: mbrojtje, siguri, teknologji e gjelbër dhe inteligjencë artificiale. Dhe këto tri fusha do të kërkojnë shumë më tepër investime publike dhe private. Ja pse na duhet të riformësojmë buxhetin e përbashkët, sepse na duhen më shumë financime të përbashkëta, por po kështu do të na duhet edhe dislokojmë kapacitete më të mëdha sektorit privat që duhet hyjnë në këta sektor kritik. Dhe pika e tretë, kur thash duhet të bëhemi një fuqi, i referohet këtyre që thash. Jemi në momentin e së vërtetës. Duke ju referuar asaj çfarë tha Edi për historinë e Trumpit, që nuk është lajm i mirë vetëm për SHBA-n, por edhe për Europën. Europa mund të arrijë pavarësi. Na duhet të zgjedhim partneritetet tona dhe të shohim varësitë tona. Me krizën në Ukrainë u ekspozuan edhe kostot. Pyetja për ne është a do të bëhemi një fuqi globale e gjelbër e aftë për të mbrojtur veten? Kjo është pyetja që ngrihet për europianët. Përgjigjja duhet të jetë po, sigurisht, por kjo është një fazë e re e rrugëtimit evropian. Pra, kjo është diçka e cila do të duhet të shmangte luftën e brendshme në Evropë, gjithashtu edhe të orientonte tregjet për ta shndërruar Europën në një fuqi gjeopolitike. Kjo është agjenda jonë. Një tjetër pak fjalë për KPN dhe rëndësinë për agjendën e anëtarësimit të Shqipërisë. Besoj fort se përtej Bashkimit Evropian kemi këtë Europë më të madhe, që janë Ballkani Perëndimor, Mbretëria e Bashkuar, Ukraina, dhe kjo Europë më e madhe është vend me 650 a mbi këtë milion banor që nuk merren në konsideratë as nga pikpamja gjeopolitike, as nga ajo financiare apo ekonomike. Le t'i integrojmë edhe më mirë këto vende. Le të punojmë së bashku për ekonominë, për migracionin, për mbrojtjen, për tregtinë. Në qoftë se ne e bëjmë këtë, integrojmë me vende shumë të qëndrueshme, pa luftë, pa destabilizim, në qoftë se arrijmë një hapësirë më të mirë integruar përtej Bashkimit Evropian, dhe natyrisht që jam një avokat i anëtarësimit dhe i mbylljes në 2027-ën, por kemi ndërkohë një mundësi të jashtëzakonshme të 700 milion banorëve për ta bërë këtë vend, këtë hapësirë të respektuar nga të gjithë. Prandaj, dhe është një mundësi unike dhe prandaj KPE-ja është kaq e rëndësishme. Tashmë mund t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja. Faleminderit. Faleminderit zoti president, kemi kohë për tri pyetje. Do t'ju bëj pyetjen e parë, duke qenë se jam këtu në skenë. Pas 48 orësh do të keni samitin në Francë, në Paris. Dua të di, pra samitin e turizmit, pse duhet të zgjedh Francën për të investuar? Europën, po Francën sidomos. Faleminderit edhe një herë. Kemi një prej njerëzve kyç të këtij samiti. Dua të falenderoj juve, PRF-in, për të gjithë punën e bërë. We delivered a big reform agenda. Vite më parë, ne bëm një agjendë reformash për ligjet e punës, taksimin e fitimeve kapitale, tatimin mbi pakën e kështu me radhë. Pra, bëm një sërë reformash për ta bërë Francën një vend më të mirë për të investuar dhe për të rritur konkurrueshmërinë tonë dhe tërheqjen e vendit. And EY just issued its Morëm rezultate number one sepse kemi qenë numër 1 në shkallën e tërheqjes për vitet e fundit. Është konstante dhe jep rezultate. Kemi krijuar më shumë se 2 milion e 200 mijë vende pune, duke ulur normat e papunësisë dhe kemi nisur të riindustrializojmë vendin. Jemi numri 1 për këtë gjë, gjithashtu edhe për inteligjencën artificiale. Pra, kemi qenë në gjendje që të rrisim faktorët makroekonomik. Ndërkohë që sa i përket stabilizimit, dhe kjo është edhe çështja e vendimeve politike, në fund mandatit tim dua që t'i bëj të gjitha forcat e spektrit politik të punojnë së bashku dhe ta mësojnë këtë gjë. Sepse pricing of instability. So now for me the obsession will be stability. Në fakt, për mua, fiksimi im do të jetë stabiliteti për të siguruar këtë konkurrueshmëri. Së treti, a kemi kualifikime të mira? Jemi vendi më i mirë për kualifikime në Evropë. Kemi rritur investimet në kërkim shkencor, në arsimin e lartë, në inteligjencë artificiale. Ne jemi numri 1 dhe në fakt më parë shkonim në SHBA, po tashmë kemi pajisje më të mira. Në fakt kemi bashkuar me Shqipërinë, sidomos për shkollën 42, që është një kompani, një element shumë i mirë. Energjia. You have to play where you have Në Francë ka një vend ku ka energji konkurruese me nivel të ulët karboni dhe të ripërtëritshme. Për momentin është unike. Jemi tashmë të shkarbonizuar për shkak të kombinimit tonë energjetik, mbështetur në 75% energji bërthamore, ne kemi vendosur që të 3 vjet më parë për investime në energji bërthamore dhe ndërkohë po realizojmë dhe në këtë fushë jemi tejet konkurrues. Vitin e kaluar, për t'ju dhënë një shembull, eksportuam 90 terawatt për orë, 90, që do të thotë mund të krijojmë shumë qendra të dhënash tërësisht të shkarbonizuara në Francë, pa rrezikuar atë energji që duhet për familjet dhe për kompanitë. Paralelisht kemi dhe një program të madh shkarbonizimi. Pra, këto janë të gjitha arsyet, një paketë e mirë makroekonomike, moment stabilizimi dhe vizibiliteti, energy, I could add obviously energjia edhe mund të shtoj pa tjetër edhe infrastrukturën dhe një sistem të mirë arsimi dhe kujdesi shëndetësor që e bëjnë Francën një vend shumë tërheqës. Çfarë duhet të bëjmë tani përveç këtyre? E përmenda përparësinë kyçe, agjenda për konkurrueshmërinë dhe thjeshtimin e rregullave në Europë. Dhe kjo pastaj do të çojë në investimet në terma afatgjata. Ju lutem, prezantohuni kur të bëni pyetjet. Faleminderit shumë. Është vërtet shumë mirë që ju dëgjojmë. Do t'ju bëj një pyetje. Kam dëgjuar termin që shekulli i shkuar ishte shekulli i demokracisë. Pra, shekulli i kaluar ishte shekulli i demokracisë, kurse shekulli i tanishëm është ai i superfuqive. Jeni dakord për këtë? Varet në qoftë se konsideroni që superfuqit të mos jenë demokraci. Kjo është pastaj dilema jonë. Unë mendoj. që qartësisht jemi në një moment destabilizimi të rendit ndërkombëtar. Në qoftë se marrim parasysh shekullin e shkuar, nuk e di në qoftë se ka qenë i demokracisë, por sidomos gjatë fazës së dytë të shekullit kaluar, kemi pasur një zgjerim konstant të demokracive. Dhe mendoj që me gjas, shumica e njerëzve u treguan naiv dhe menduan që ky ishte një zgjerim spontan e i natyrshëm i demokracive, sidomos pas viteve 90. Tani kemi nisur të hyjmë në një fazë të re, në kohë të reja, ku demokracitë janë në rrezik dhe kemi në fakt arsye të brendshme e të jashtme për këtë. Mendoj që kemi një krizë të vetë demokracive, krizë efikasiteti, sepse demokracitë tona u bën shumë të ngadalta, me gjasë shumë të ndërlikuara, dhe nuk dua të hyj në shumë detaje, por kjo shpjegon faktin që ky zinxhir demokracisë duhet të përshpejtoj ritmin për të shërbyer njerëzve. Duhet të ketë një lloj sistemi të mirë të kontrollit, por unë do të thoja që problemi është mbi reagimin ndaj tyre. Dhe në fakt, në mënyrë që të jemi efikas, po të thonim që do të anulojmë këto kontrollet, pra sistemet e kontrollit, atë do të kishim probleme, sepse unë jam shumë favor të tyre. Unë besoj vetëm që kemi nevojë për këto sisteme të kontrolleve në vendet tona, sepse është shumë e rëndësishme në afat të gjatë dhe kjo e bën demokracinë më efikase. Së dyti, kemi shfaqjen e modeleve shumë të fuqishme me udhëheqje afatgjatë dhe leadership strategjik. Dhe ata japin rezultate të mira në Kinë, në Gji dhe në vende të tjera. Kështu që tashmë kapacitetet tona janë sfiduar në nivel global për t'u marrë me këtë gjë. Dhe në fakt, pikpyetja është a jeni të sigurt që demokracia është modeli më i mirë? Dhe së treti ka një kolaps të rendit ndërkombëtar për shkak të faktit se ka mungesë efikasiteti të këtij rendi ndërkombëtar. Tregtia, rezultati është që marrim tarifa dhe në fakt unë do të preferoja atë mënyrën e vjetër për ta bërë efikas. Së dyti, çështjet e paqes e të luftës. Në fund të fundit, a është e mirë që të shohim këto superfuqi të shfaqen? Në fund të ditës mendoj që për ne do të ishte katastrofike. Ideja është që na duhen demokracitë, por duhet t'i bëjmë më efikase, duhet të rikrijojmë një rend global i cili nuk duhet të jetë një rend ku ka tarifa kudo e ku ligji i të fuqishmit u imponohet të tjerëve. Ja pse në një situatë të tillë duhet ta bëjmë më të fortë e më të pavarur Europën, e sidomos në agjendën gjeopolitike shumë kritike për Europën, sepse ne jemi ata që mund ta riformësojmë këtë agjendë. Së dyti, na duhet një bashkërendim shumë i fortë midis SHBA-s dhe Europës. Dhe së treti, na duhet të riformësojmë rendin global me diskutime të reja për tregtinë, mbrojtjen dhe sigurinë, duke përfshirë SHBA-n, Kinën, Indinë, vendet e BRICS-it gjithashtu. Pra për mua duhet të ketë diskutime midis G7-s dhe BRICS-it. Faleminderit. Pyetje nga drejtori ekzekutiv i Aqua Power. Përshëndetje. 2 vjet e gjysmë më parë kam qenë në Arabinë Saudite dhe jam mrekulluar nga ndryshimet që po bëhen atje në kuadër të agjendës 2030. Pra, ne po bëjmë një investim me 10 gigawatt për ujin, gjithashtu edhe në shifra të tjera për përdorim energjie. Ka një mundësi të madhe që të ketë një shkëmbim energjie midis Europës dhe Arabisë Saudite, jo vetëm me burime të tjera, por edhe të hidrogjenit, që është më i lirë për t'u prodhuar krahasuar me koston e gazit. Ju e përmendët, por cili është sugjerimi juaj për të përshpejtuar zhvillimin e kësaj gjëje? Po flasim për kompani, po flasim në nivelin e një qeverie dhe të BE-s. Si mund punohet së bashku për t'i përshpejtuar këto zhvillime? Faleminderit, Marko. Nuk dua të jem shumë teknik. Së pari, mendoj që në Europë mund të bëjmë shumë më tepër në këtë fushë në qoftë se thjeshtojmë. Është në mënyrë tipike ajo fushë ku në Europë mund të thjeshtojnë kapacitetet për të prodhuar, duke qenë më realist për standardet dhe në qoftë se integrojmë më shumë, e bëjmë një rrjet të tillë europian, atëherë mund të arrijmë një efikasitet shumë më të madh energjetik. Së dyti, tregohem shumë i kujdesshëm për modelin e hidrogjenit të gjelbër. Unë besoj që prodhimi i energjisë me kosto të ulët, me normë të ulët karboni, për të kanalizuar pastaj në kablo, i dim, i njohim mënyrat dhe kur shohim njësitë matëse për të transportuar hidrogjenin e gjelbër është shumë më sfiduese. Do më thënë, ka më kuptim të transportosh energji me nivel të ulët karboni se sa këtë. Megjithatë është për të diskutuar. Megjithatë, kemi një projekt shumë të rëndësishëm që kemi nisur me Indin, me Arabin Saudite, me Emiratet e Bashkuara Arabe, Europën e SHBA, dhe jam shumë në favor të këtij projekti IMEC, që do të kornizoj, apo më mirë, do të përfshijë të gjithë infrastrukturën dhe ndërlidhjet. Dhe kjo është një alternativë paqësore e miqësore e kundrejt një bote tjetër, pra nga India deri në detin Mesdhe. Dhe janë hekurudha, rrugë, energji, tregti e kështu me radhë. Dhe qartësisht, ju jeni ajo hallka e lidhëse në mes. Kemi shumë financim, kemi financimet evropiane të Global Gateway, kemi Bankën Botërore që është pjesë e këtij projekti, edhe Gerard Lestradier që është i ngarkuari në Francë për IMEC-un, kështu që unë besoj fort që nëse përshpejtojmë udhërrëfyesin, kemi të gjitha paratë dhe mund të përshpejtojmë projektin. Për shembull, mund takova me kryeministrin në Marseille dhe vlerësuam të gjithë projektin që kemi nga India, Arabia Saudite, Emiratet Bashkuara Arabe, Katari drejt Marseillës, kështu me radhë. Natyrisht edhe Shqipëria ka një vend në këtë udhërrëfyes, kështu që është diçka shumë kuptim plot. Duhet përqendrohemi pra tek ky projekt G20-s me aftësitë dhe instrumentet e duhura, që do të thotë Banka Botërore, financim nga BE-ja dhe financime nga të gjitha qeveritë për të nxjerrë rezultate. Por unë jam një ithtar mjaft i madh i ndërlidhjes. Faleminderit, faleminderit shumë, zoti president, që ju përgjigjët këtyre pyetjeve. E di që nuk është se keni fort kohë. Faleminderit. Faleminderit shumë për vëmendjen, faleminderit Richard dhe Cecilia. Faleminderit, Jasir, shumë. Më lini t'ju them vetëm me pak fjalë. Është jashtëzakonisht mirë që t'ju kesh në Europë. E di që vini nga anë të ndryshme të botës. Ky është një vend i stabil dhe i besueshëm dhe në këtë botë mos i nënvlerësoni fuqitë e cilësive të tilla. Dhe jam shumë i lumtur që jeni këtu, për te shakave që bëj me kryeministrin Edi Rama, sepse këtu në Shqipëri qartësisht keni në fakt pikën hyrëse në këtë rajon Ballkanin Perëndimor, po edhe më gjerë, dhe është një pikë kyçe në Mesdhe dhe në Europë. Ndaj ju inkurajoj të investoni në Shqipëri sepse keni një udhëheqje të fortë. Dhe nuk flas vetëm sepse është miku im, por sepse ka sjell rezultate. Dhe në 2 vitet që vijnë, duke qenë se ka një mandat të qartë, do të jenë pjesë e BE-s. Dhe dua që të dini, të jeni të sigurt që ne si europian do të japim rezultate. Tashmë që kemi një linjëzim të fortë midis Francës dhe Gjermanisë, do të bëjmë maksimumin që të realizojmë agjendën që folëm. Pra ju lutem investoni në Europë, ju lutem besojini Europës, sepse kemi nevojë për besimin tuaj, për investimet tuaja, në mënyrë që të realizojmë këtë agjendë kaq ambicioze, sepse mendoj që është agjenda e duhur jo vetëm për europianët, por edhe për rajonet e tjera, për të krijuar sa më shumë stabilitet. Faleminderit shumë, zonja dhe zotrinj, një duar trokitje për presidentin Macron. Dhe ndërkohë që shkëlqesitë e tyre largohen nga salla, duhet të qëndroni në hallin. Plenar dhe ju inkurajoj të dëgjoni seancat në vijim nga Jared Kushner dhe një seancë tjetër e shkëlqyer me Linda Ramën, e cila nuk ka nevojë për prezantim. Ju lutem, zonja dhe zotrinj, jeni të mirësjell të prisni ndërkohë që shkëlqesitë largohen nga salla. Po, e shikojmë veten europian dhe besoj shumë në politikën që kemi, që shumë shpejt do jemi në rrugën e duhur. Now we have all the resources to feel like an European citizen. Our destination, our geography, our history, the past, the current and the future belongs to Europe. No one decide what I am. I just born in Europe. I'm European. Yes, I consider myself an European. Yes, of course. I see myself as a pure European in many ways. I don't know if it's good, it's bad, or if it will be easy or difficult for us to be part of it, but they should join. Tani më duket se po. Of course, why not? We have potential in many ways, so we just need some changes. Shumë, shumë e rëndësishme, të promovojmë edhe ne, të fëmijët tonë që janë me shkollë, se ne më Duhet të bashkohet, sepse do kemi shumë të mira dhe nga pjesa e forcave të armatosura, do jemi më të sigurt, do edhe neve për më mirë në spitalet, në gjitha gjërat do të mendoj se do kemi një gjë më të mirë. Like I've seen places like Bulgaria and Romania that are not more advanced than us, and we are in the same conditions. Albania, it may seem like a bridge now to connect most of the countries with each other, so it can help European Union for a lot of things. Because we have all the characteristics of an European, so why not? I think it will be maybe 2030. Hoping that in 4 or 5 years we join European Union. We will be a normal European country. I think it will be much better. In 10 years, Albania, I see with USA, not with Europe. Mendoj që pas 5 vitesh e ndjej veten që dhe Shqipëria do jetë pjesë e familjes europiane. Po sigurisht që jemi në rrugën e duhur, edhe Shqipërinë ta marrim, po dhe me Evropën të jemi. I think after 10 years we will find Albania as a development state, stable economy, and I really hope that these changes.